Ma premtuan, po kurrë nuk ma dhanë. Një vend pune në komunën e Istogut. Gati e pati përgjigjen, a? Faleminderit, Merit. Valla oj djali i tezës një vizë, më ka premtu që 2 vjetë ka më ta çu një vizë punës. O, edhe kjo puna vizave, boll premtu se ka qenë. Faleminderit shumë. Valla mu ma ka premtu që ma jepet, ma ka jep. Kush? Një maj, Çka? Një maj, vetë ma ka jep, ma ka premtu që ma jepet, ma ka Kush? jep. Njona dhe, A njona, një maicë? Po dhe, A se edhe qatë maicë? Miru pafshim, faleminderit. Ciao. Një tezë, një nënë ma pa premtu para një 8 vjetë në Gjermani, alo, single jam. Me shku në Gjermani. Po. Si e i vetmi, si e i vetmi, po shumë e njerin e pas kam premtu. Sa lufte ka qenë kjo, nuk i shi shkë jashtë, edhe i lanë katun motrat normal ma të vogla, më tha, a miru tha pak tit, dhe, dhe më thonë, thash po më, tha ti bisa një katesha për Slovenie, kur ti ka bro? Qike ka qenë? A e ki halo kojshi? Po, më që kjo, edhe aja Vala. alo Sloveni është, E po ta përshëndesim, pra. E përshëndesim. Hajde, kalim. Faleminderit shumë, miru pafshim. Më premtuan, por nuk më dha një rritje rroge. Një rrogë ma ka premtu që 20 vjetë kur se kom marrë asgjë çka është e rroga të 13.